Ditët e para të vitit të ri e kanë gjetur zonën veriore të Shqipërisë të mbuluar nga bora dhe ngricat, gjë që ka vështirësuar jetesën e mijra familjeve, sidomos në komunat e thella malore. Thuajse në të gjithë zonën malore ka probleme me energjinë për shkak të dëmtimit të shtyllave nga ngricat. Autoriteti kombëtar i rrugëve po punon për të mbajtur të hapura akset kombëtare që lidhin rrethet veriore, si dhe rrugën e kombit e cila lidh Shqipërinë me Kosovën. Korrespondenti Plum Sulo njofton. Ditët e para të vitit të ri e kanë gjetur gjithë zonën veriore të Shqipërisë të mbuluar nga dëbora, e cila në disa zona të thella malore ka arritur lartësinë deri në 1 metër. Për shkak të dëborës dhe ngricave në disa zona ka dhe ndërprerjet e energjisë elektrike, pasi shumë shtylla janë rrëzuar. Kjo situatë ka vështirësuar edhe jetesën e përditshme të mijra banorëve që jetojnë në komunat e larta malore të rrethëve Shkodër, Puk, Kukës, Has dhe Tropoj. Komuna këto që krahas vështirësive të terrenit dhe motit përballen edhe me një nivel të lartë të varfërisë. Në veri të vendit, prej të paktën 4 ditësh, një pjesë e madhe e rrugëve rurale vazhdojnë të jenë të bllokuara nga dëbora, ndërkohë që sipas autoritetit rrugor, rrugët kombëtare janë të hapura dhe vetëm në disa segmente ka vështirësi për shkak të ngricave. Kompanitë private të kontraktuara nga autoriteti rrugor po vazhdojnë punën për të mbajtur të hapur akset kombëtare që lidhin rrethet veriore me pjesën tjetër të vendit, por edhe me Kosovën. Kështu, në qarkun e Kuksit është mundësuar lëvizja lira automjeteve pa zinxhir edhe në aksin e rrugës së kombit nga tuneli i Kalimashit për në Kukës e deri në pikalimin kufitar të Morinit në kufirin me Kosovën. Autoriteti kombëtar i rrugëve ka njoftuar se për shkak të dëborës dhe ngrisave, automjetet nuk lejohen të lëvizin pa zinxhir në akset rrugore që lidhin Kuksin me Krumën, Kuksin me Tropojën, si dhe komunat e thella malore të këtyre rrethëve. Po ashtu situata është e rënduar edhe në rrethet e Pukës, Shkodrës dhe Malësisë Somale, ku për shkak të dëborës dhe temperaturave të ulta që kanë arritur deri në -15 gradë, thuajse të gjithë akset rrugore që shkojnë drejt zonave të thella malore janë bërë të pakalueshme. Komunat e Dukagjinit janë bllokuar nga dëbora dhe po ashtu edhe Vermoshi në Malësi të Madhe, si dhe Iballa në rrethin e Pukës. Rreth i Pukës ka disa akse rrugore që kalohen me shumë vështirësi, ndërsa të pakalueshme janë akset fusharrës qafshllak, si dhe qafa malit Fierz. Probleme me furnizimin me energji elektrike ka thuajse në të gjithë zonën veriore të vendit, sidomos në komunat e larta malore, dhe me gjithë përpjekjet e ekipeve të gatishmërisë, situata përsëri vazhdon të jetë rënduar. Ndërkohë, autoriteti kombëtar i rrugëve, pas inspektimit të situatës në terren, i ka apeluar kompanive të kontraktuara për mbimajtjen e rrugëve që të punojnë me cilësi dhe të respektojnë kontratat. Për zërin e Amerikës nga Shkodra,